7 vrasje në 2 muaj, 2 nga të cilat të pasbuluara krahas një sërngjarjes të tjera kriminale, ende nuk e kanë nxitur reagimin e drejtorit të policisë së shtetit Gledis Nano ndaj varësve, siç i parlamentoi kur u besoi sektorët kryesor të luftës ndaj krimit. Situata është nën kontroll dhe do të kemi rezultate shumë shpejt. Nuk mund të flas më tepër lidhur me këtë ngjarje. Por problemin me kultivimin e kanabisit, kryesisht përmes shtëpive të barit, nuk e mohoi. Muajt e fundit policia e shtetit po ndeshet me laborator për kultivimin e kanabisit me llamba dhe askush nuk informon. Askush nuk po e shikon, as OSHE nuk bën bilancin e harxhimit të energjisë në zonë. Lufta ndaj kultivimit të narkotikëve ishte në qendër të një takimi në Kotë të Vlorës, aty kur e plaku i Drashovicës ja tha në sy shqetësimin. Për 8000 lekë të vjetra, zoti drejtori përgjithshëm ne brëm gjykatave që t'japën 5000 e 1 milion avokate atë se i duan ato. Kryepolici Nano tha se goditja e kësaj veprimtarie do të ndikojë edhe në uljen e kriminalitetit dhe ndryshimin e perceptimit të partnerëve të huaj. Duke theksuar se policia e shtetit e ka paguar më shtrenjt luftën kundër kanabisit, sfidoi grupet kriminale. Nuk ka grupe fuqishme. To janë mite që i krijojnë vetë ata. Përpara policisë shtetit dhe administratës shtetërore nuk ka grupe të forta, nuk ka të fortë. Drejtori i policisë së shtetit rikonfirmoi se testi i drogës për efektivët e policisë do të vijojë.